Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, po takohemi në edicionin qendror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16. Ndër të tjera, në këtë edicion lajmesh do të ndëgjoni. Jakub Krasniqi ndryshon qendrimin ku vendin lidhet të mërkurën. Ushtria shërimtare merr zona strategjike. Jakub Krasniqi ndryshon qëndrimin ku vendin lidhet të mërkurën. Kryekuvendari Jakub Krasniqi ka deklaruar se ai nuk ka ndryshuar qëndrimin e tij për arsyet e mospjesëmarrjes së tij në konventin e PDK-s. Ai ka thënë se i mbetet besnik qëndrimit që ka dhënë letrën e tij. Krasniqi ka thënë se asnjëherë nuk ka menduar për pozitën e tij. E pyetur se mospjesëmarrja e tij në konvent a do të rrezikonte postin e kryetarit të konventit, është përgjigjur se për karrierën e tij politike vendosin qytetarët. Vetë vendosja dhe LDK-ja kanë vlerësuar se nuk do ta përkrahin ndonjë iniciativë të PDK-s për shkarkimin e Krasniqit. Shqipëri, Berisha propozon referendum për tri ligjat kush për BN. Miratimi me referendum i tri ligjeve kush për marrjen e statusit të vendit kandidat është çështja për të cilën kreu i qeverisë Sali Berisha kërkon mendimin e qytetarëve shqiptar. Përmes një mesazhi në profilin e tij në rrjetin social Facebook, kryeministri Berisha shpjegoi dhe arsyet se pse bën një propozim të tillë, po ju drejtohen për të kërkuar mendimin tuaj për një vendim jetik për çdo njërin prej nesh, fëmijët tanë të sotëm dhe të ardhmet tonë evropiane. Ky vendim është miratimi me referendum i tre ligjeve që kërkohen për marrjen e statusit të vendit kandidat për anëtare në BE. Në tërë historinë e integrimit evropian, të vendeve ish komuniste, klikat e përbisura apo pinjollot e tyre nuk kanë bllokuar në parlament ligjet dhe reformat e kërkuar për integrimin e vendit të tyre në BE, siç ka bllokuar pa asnjë shkak ligjor apo argument logjik, por thjesht për interesa personale Edi Rama, votimin e tre ligjeve në parlamentin ton, shkruan Berisha. Dosja për heqjen e lapidarit të UQPMB-s në Strasburg. Një dosje komplete është përgatitur nga institucionet e komunës së Preshevës mbi padrejtësitë e autoriteteve serbe rreth përmendorit së UQFMB-s, që u hoqët dhe u fshen nga autoritetet serbe me 20 janar të këtij viti, duke përdorë gjendarmerinë pa parlajmërim në orët e para të mëngjesit. Çështja e largimit të lapidarit pa vullnetin e popullit dhe të liderëve të popullit shqiptar të luginës së Preshevës, duke se së shpejti nuk do të jetë më problem vetëm i Beogradit dhe i Preshevës, por edhe i komunitetit ndërkombëtar, sidomos atit të Strasburgit, Skënder Destani, kryetari i PDL-s dhe nënkryetari i komunës së Preshevës, ka deklaruar dje se institucionet kompetente të komunës kanë përgatitur një padinë në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut me seli në Strasburg, siç njoftojnë agjencitë e lajmeve botërore. Kur bëhet fjala për padrejtësitë dhe shkeljen flagrante të drejtave të njeriut, Serbia ka thyer rekordin në Strasburg për ankesa dhe padrejtësinë ndaj qytetarëve të saj, u tha dje në një raport të kesë në Strasburg. Egjipt, gjendje e jashtëzakonshme. Presidenti egjiptian Mohamed Morsi ka deklaruar situatën emergjente në tre qytetet Port Said, Suez dhe Ismailia pas protestave të dhunshme në vend. Si pas deklaratës së presidentit, vendi sot do të bëjë shtetërrethim duke nisur nga e hëna. Ky shtetërrethim do të zgjatë 30 ditë. Këshilli kombëtar i Egjiptit do të konsideroj shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në gjithë vendin, ose të krijimit të një zone speciale të sigurisë në pikat ku ka shpërthyer dhuna. Këshilli kombëtar i Egjiptit, i kryesuar nga presidenti Mohamed Mursi, ka dënuar dhunën, bëri thirrje për dialog kombëtar dhe kërkoi për të zgjidhur dallimet politike. Të paktën 39 vet u vran në dhunën që shpërtheu në Port Said të shtunën. Këshilli bëri thirrje për një dialog të gjerë kombëtar për të diskutuar dallimet politike dhe për të siguruar zgjedhje parlamentare të drejta dhe transparente. Siri, ushtria shërimtare merr zona strategjike. Ushtria shërimtare siriane mori kontrollin e një rrethi strategjik në qytetin e Aleppos të dielën pasdite. Duke folur për Anadolu Agency, zëvendës i komunitetit revolucional Mohamed El Halebi theksoi se FSA mori kontrollin e qarkut Sheikh Said në Aleppo. Forcat e Bashar al-Assad
janë sulmuar rajonin e qliruar pasi qlimtarët morën në kontrol zonën. Forca qlimtare kanë marrë në kontrol pika mjaft strategjike të vendit, por aparatura shtypës e Asadit vazhdon të sulmoj mbi popullatën civile. Rreth 60.000 persona kanë vdekur dhe miliona janë zhvendosur që nga fillimi i luftës para 22 muajve. Franca nuk ndalet në Mali. Forcat pushtuese franceze po synojnë të pushtojnë qytetin Timbuktu në vazhdon e tyre kundër muslimaneve në Mali. Pak dit pasi pushtuan qytetin e Gaos, destinacioni tjetër është Timbuktu, vend ky me shumicë muslimane. Ndërkohë që kryengrysit janë fshehur në përpika strategjike në shkretir, ushtria franceze po vazhdon pushtimin e zonave kyqe të vendit. Timbuktuja është një qendër e rëndësishme e kulturës islame e pasur veçanërisht me kulturë letrare. Izrael, grupi për të drejtat e njerëzit akuzon ushtrinë. Një grup izraelit për të drejtat e njerëzit thotë se ushtria izraelite përdor metoda të dhunshme të kontrollit të turmës gjatë protestave paqësore palestineze në Bregun Perëndimor. Grupi për të drejtat e njerëzit tha se ushtria përdor mënyra që mund të shkaktoj plagosje serioze ose vdekjen e protestuesve. Një raport i publikuar të hënën akuzon forcat izraelite për shpërthimet e gazit lotësielës, gjë që ka shkaktuar vdekje dhe helmime. Raporti thot se 10 palestines janë vrarë nga plumbat e gomës të përdorur gjatë protestave të fundit, ndërsa 46 persona u vran nga zjarri gjatë demonstratave. Ushtria ka hedhur poshtë raportin duke cilësuar si të një anshëm dhe thot se ai mbështetej mbi incidentet që janë ende nën hetime. Parashikimi motet. Sipas meteorologëve, koha në Prishtinë është 1 grad Celsius, Tirana ka 12 grad Celsius, ndërsa Shkupi ka 2 grad Celsius. Të nderuar dëgjues, kjo është tëra përgatitur për këtë edicion lajmësh. Deri takimit tonë të radhës, mirëmbëçi. Çetçoni zemrat e juaj. Radio më dëgjuar, radio më kërkuar, radio cila ka depërtuar në çdo skajt e botës, radio cila preferohet nga i riu dhe nga i moshuari, radio cila kërkohet në çdo vend dhe në çdo çast. Kjo është Radio Pendimi.